Emilios Solomou lindi në vitin 1971, studioi për histori dhe arkeologji në Universitetin e Athinës dhe më pas kreu studimet parauniversitare për gazetarim. Më pas ai punoi si gazetar në një gazetë të përditshme dhe sot punon si mësues i arsimit të mesëm. Tregimet e tij janë botuar në revistat Pa Të, Në Fokus, Mandragoras, si dhe janë përfshirë në antrologji tregimesh. Ka botuar romanet Dordoleci në vitin 2000, Si një zog fluturove më 2003, i cili u përkthye dhe doli në qarkullim edhe në Bullgari në vitin 2013. Një sopat në duart e tua në vitin 2007, që fitoi çmimin shtetëror të Qipros për romanin dhe doli në qarkullim në vjesht të vitit 2015 në Bullgari, si dhe Ditari i një pabesie në vitin 2012, që fitoi çmimin e Bashkimit Evropian për letërsinë në vitin 2013. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi përsëri në të premten tonë mbrëma që kemi emisionin tonë të librit të letërsisë dhe sonte kemi të ftuar një shkrimtar mjaft të njohur në Greqi, në Qipro më hollësisht, i cili është dhe një nga fituesit e çmimit evropian të letërsisë, por më gjatë më hollësisht do dëgjoni tani gjatë bisedës dhe do të përshkojmë së bashku udhëtimin e tij letrar. Por nuk është hera e parë që jeni në Shqipëri. Thank you for coming in our studio. Kjo është hera e dytë. Kam ardhur për librin tim të dytë që është përkthyer këtu. Thank you. And it is not the first time you are in Albania. This is the second time. The second time. For my second book. Ja ku I kemi të dy librat tuaj të përkthyer në Shqip. I pari është We have both your books translated in Albanian here. We have the first one that it is the diary of infidelity. And with this book you received dhe ja dhe libri juaj Prize for Literature. And we'll speak about it. And then this is the book that it is, I'll tell you. Njohur Kristopulla. Ju nuk I njihni Shqipen, por mund t'ju siguroj se libri është përkthyer shumë mirë. That you came for this in for the promotion of the book. Yeah. And you came for the promotion of the book. Po, Kristo ka përvojë të gjatë, prandaj unë jam mjaft I kënaqur. Translator Kristopulla. And so you don't know Albanian, but I can assure that the book is translated very well. Well, Christos has Ju jeni historian me profesion. Very happy. You are lucky to have that, because it's very important, the translation. Universitetin e Athinës. Kam punuar edhe si gazetar, ndërsa tani jap mësim në shkollë të mesme. Yes, I studied history. Pra, ju studiuat për histori, jepni mësim histori? I used to be a journalist also. At that time also, and after. Jap mësim histori dhe letërsi. And you studied history. Yes. Po, si ndodhi që tek ju historia u puq? I teach history and Greek. Tim I përbashkët. And literature in the school. So how it was that history Prandaj edhe u diplomova për të. Pas shkollës së mesme, punova disa vjet si gazetar. I always wanted to study history. Në Athinë të studioja histori, siç thash. So I managed to do it. Maybe 5 or 6 years after. Edhe sot unë e përdor shumë historinë në romanet e mia. Bëj shumë studime. Veçanërisht e kam bërë këtë my job, so I went there in Athens to study. Yeah. I even today use history in my novels. I do a lot of research. Ju jetoni gjithnjë në Qipro, në Nikosia. Books. And history is in my book. History is in my book. Yes, it is very visible. And you live always in Cyprus, in Nicosia. E përfytyroj sa I bukur duhet jetë. But I grew up in a village, in a small village outside of Nicosia. Atje kam I have to say that I'm proud for that. Absolutely, because I imagine how beautiful it is. Për shkak të fëmijërisë time, të kujt. Yes, I have a lot of memories there, and I think that Fshati është gjithnjë? Po, ai ekziston dhe unë shkoj her pas here. Kam prindrit atje. Pra, I ruani gjithnjë lidhjet. Kjo është shumë e rëndësishme për një autor. It exists, yes. My parents are there, and I go. A shkruat që në fillim letërsi të përzier me histori apo më vonë? So you have always the links. Yes. This is very important for a writer. Did you write since the beginning? Në fillim e nisa me një libër mbi fëmijët që ishte dhe romani im I parë, e më pas. No, later. I started writing actually a novel about which has to do with children. This was my first novel, and then I wrote a book for my brother. If you want to
tell the story of my brother. Unë u vra nga një rrufe në pyll bashkë. Well, before I was given birth, I had a brother who was killed by a thunderbolt. Duar gjithë rrëfimet e nënës time mbi vëllain. Më dukej sikur kisha ardhur në jetë për t'i zënë vendin. Dhe një ditë i premtova vetes se do të shkruaja një libër për të. Dhe ky ishte libri im i dytë. So I had this remorse that I came here in this life to take his place. Mendoj se do të ketë qenë shumë psikologjik apo gabohem. I promised that I have to write a book about him. And this was my second book, actually. Ishte rrëfimi i jetës së tij, I treguar në vetë të parë. Yes, it was, but it was the story of his life, actually, but in a first-person narration. Për të. He is the narrative. The narrator is the narrator, yes. Is him. And so through Siç thash, unë isha rritur me historinë e tij, me dhimbje. Yes, I knew him better, but as I said, I grew up listening to my mother's tales about him. Origjinale prekse. Mendoj se nënës tuaj I ka ardhur mirë. I looked like him when I was given birth. But it was really Po, very... ishte. Por nuk besoj se kam mundur ta lexoj librin tim deri në fund, sepse mendoj... I think so, yes. Although I don't know whether she read the book, the whole... Pra ishte si një depërtim në jetën e njeriut dhe në ndjesitë tona që kemi për të. Po. Discuss it, I don't know. Ky nuk është një libër për fëmijë, por ju nuk vazhduan më vonë me këtë lloj zhanri. And all the sentiments that we have about. Yeah. And then you never wrote again for children. Ky ishte inaugurimi im me librat, le të themi. Libri im I tretë ishte Well, after that I took the inauguration, let's say, and I continue with the books. Pra që kemi këtu. The third book is just Le të shohim këtë libër me të cilin ju dorët jashtë kufimeve të Greqisë, kur fituat çmimin. Në cilin vit? And he lives in Athens, and after that those two books. Pra, çmimin europian të letërsisë. Tani është përkthyer në shumë gjuhë të tjera. Po, është përkthyer në 9 gjuhë. Në 9 gjuhë. Dhe këtu kemi historinë e një arkeologu shumë interesante. Mund të na I thoni pak subjektin? Yes, in 9 languages. In 9 languages it is. And this is the history of Protagonisti është një arkeolog, profesor në Universitetin e Athinës. The protagonist is an archaeologist, a professor at the University of Athens. Dhe aty gjen skeletin e një gruaje të re që dukej se kishte qenë shtatzan, por që e kishin vrarë. Por në një kohë shumë të lashtë, 5000 vjet më parë. Who seems that she was pregnant, but she was murdered. And during the excavations... 5000 vjet më parë. Dhe gjatë gërmimeve, ai lë grup. And during the excavations, he cheated on his wife with one of his students there. 20 vjetësh, kur ai kthehet përsëri në atë ishull, sepse I zhduket papritmas gruaja e tij e dytë. After 20 years, goes back shkon në ishull të gërmoj dhe në shpirtin e tij. Ky është libri pak a shumë. The second wife, yes. And that's how he's going there just to have another maybe excavation into. Libri është shumë interesant edhe arkeologjia që ju trajtoni and find his way again. Very interesting. When I read it, it's really very interesting, and the history is always present. Yes. And even the personal. Ju e përdorni mjaft të teknikë të kthimit në kohë, dhe nuk është e lehtë. Yes. Po, më pëlqen dhe e di që nuk është e lehtë. Por po të you use this methodology. Ja del në fund. I like this, yes. Besoj se ka nevojë për një saktësi të madhe. No, it's not easy. But if you work hard and put it down. Po, autori duhet të njohë shumë mirë historinë që nga fillimi deri në fund. Nuk duhen bërë gabime. Unë e kam të gjitha. Yes. You have to know very well your story. Bëni një skemë. Po, skemën e çdo kapitulli. Pra bëni skemën përpara për të gjithë kapitujt. Dhe punoj mbi të për një periudhë mjaft të gjatë. Me siguri bëni dhe kërkime se duhet jeni pranë historisë. For all the chapters, you do it before. Yes, I do it. I work on it for a long time, quite a long time. For the book, you did even archaeological researches. Yeah.
because it's not, you have to be very near the history. Yes. Well, I can say I'm like Indiana Jones sometimes. I act like Indiana Jones. Well, I found some I marr. Më pëlqen shumë kjo gjë, shëtis në natyrë, duke vështruar, duke kërkuar gjithmonë. Archaeology departments. So I went there and taken some, let's say, ceramics of that site, and I like that. I always walk in nature and always searching and finding. Yes. So I like archaeology. Për librat e mi bëra shumë kërkime. Lexova libra arkeologjie për të parë teknikat se cilat janë gërmimet. Now you take it in your hand. I made a lot of research also. I studied also. I read a lot of. Ju e bët këtë për shkak të profesionit, por edhe të prirjes tuaj për letërsi. Which the techniques are for the excavations. So I did that. Yes. You did that. Because of your profession Po, te ne kudo që gërmon, gjeni diçka. Besoj se edhe Qipro është e tillë. E vërtet, ka edhe mitologji, kudo. Ishte juria kombëtare që propozoi librin tuaj në Bruksel? Po, si në çdo vend, ka një juri kombëtare që vendos dhe dërgon librin fitues në Bruksel. Pas kësaj, ju keni mundësinë që libri juaj të botohet në shumë vende të tjera të Europës. Po, ky është çmimi më i mirë. Fakti që krijohet mundësia për të botuar librin në vende të tjera. This is a prize. This is the best prize you can take. Veçanërisht për vende si Shqipëria, Kiproja dhe Greqia, që nuk kemi mekanizma për t'i përkthyer në gjuhë të tjera. Për Ballkanin në përgjithësi, për serbët, maqedonësit e të tjerët. Mendoj që ky çmim u vendos për ne, jo për gjermanët a francezët. In the Balkans also, for the Serbs, for the Macedonians. Yes, that's right. This is a book, this is a prize established just for us, I think, not for Germans or French. They don't need it. Yeah, they don't need it. Or they don't need so much. Yeah. For us, it's really a good program. In all these years, I have seen many writers that are now known because of this. Yeah. From small countries. We are not small countries nor small languages. They say small languages, but which small languages? Yeah. Greeks is. It's a great language, but because of the history, of the development of the society, it limits. Because now they translate only English. Yeah. French, not so much. Mainly English. I know writers that they write that are not English. Shkrimtarët indian po shkruajnë në anglisht, por kjo është e vetmja mënyrë që të bëhen të njohur. To publish there, because you have more public. All the Indian writers write in English. Që shkruajnë në frëngjisht. Mendoj edhe Kadarea në mos gaboj. Have books out of their country, yes. Or, for example, many Maghrebian people that write in French. Jo, ai ka shkruar gjithnjë në shqip dhe librat e tij janë për këtë. He writes directly in Albanian? No, he writes only in Albanian, but he has been translated directly. Themi që libri juaj që ju dha një kënaqësi të madhe. We have been lucky that we have had good translators from Albanian to French. That has been a chance, let's say. But also his books, etc., have, let's say, passed the borders. Yes. Very strongly. So, and the second book, so this book gave you a big pleasure, great pleasure. Yes. The diary. And it is a journey that still continues. Still continues, of other translations. Yes, and other translations will come also. Samir, pra për udhëtoni... This year also, in Croatian. In Croatian. And in Bulgaria. Oh, very beautiful. Yeah. So you'll travel in the Balkans. Yes, for the the Balkans. This is a journey. never this, ends. Acquaintance with the Balkans. Ky është libri juaj i dytë. Yeah, it's very nice. Yeah. And this is the second book that you wrote this years and published with big success also. It is the revenge, the half of it's the hate, the half of the revenge. Yes. In English. Yes. I did not a very good translation in English. Po. And this is, I think, it's much more based in history, or largely. Yes.
largely based in history. Yes, that's right, but it's there is a lot of Cila ishte ideja e parë juaja? Politic novel also and also a history novel. Yeah, three elements. 3 in 1, yes. And what was the 2011, periudha e krizës së madhe ekonomike në Greqi. Well, I remember back in 2010 and 11 it was this Një numër të madh vetvrasjesh në atë kohë, që vazhdojnë edhe sot. in Greece and all that measures that were posed Ishte fenomen ky që ndodhi me vetvrasjet? and we had a lot of suicides then and still today. And that Por mendova se nuk duhet ta shkruaja librin flak për flak. I was very angry about that. But I thought that I fillova të bëja kërkimet e mia studimore për librin. In anger, a book. Për të kuptuar jo vetëm Greqinë sot, por si erdhi gjithë kjo. But I made my research during that period. To understand not only the Greece today, but even Greece, how is coming all this? Yes, actually there are 2 stories in one. Yes, there are 2 stories. If you want to tell something about that? Yes, something for our followers. Well, this main story is based in present. Të dërguarit e bashkimit evropian, të cilët kanë ardhur të imponojnë këto masa popullit grek. Athens, again, University of Athens. And he wants to murder... Alex. Yes, and he wants to murder those who are sent from the European Union to impose the measures to the people. The rules, yeah. Yeah, but his ancestor was a brigand, and that's how the second story comes. Ngjarja është kjo: 4 aristokrat, 3 britanik dhe 1 italian vriten nga një grup banditësh. In Dilesi, a small village in Greece, in Antica, there are 4 aristocrats, 3 British and an Italian, were murdered by a group of brigands. And then the whole Europe were angry. Sot mes në vendin tim. This is a real story. Was against Greece. And I thought that there are many similarities between Në historinë e dytë vrasjet janë të trilluara, por ju bëni një paralel. And then you construct the 2 stories. The second story, the murders are fictional. Yes. They are not true, but you make a parallel. Yes. Of the relation between Greece and Europe at that time, yes, and the relation of Greece and Europe in this time. Yes, my in goal, 100 years. Yes, my goal is to show that problems that existed even with the establishment of the Greek state. Ka krime, ka probleme, ka dukuri si korrupsioni në sistemin politik. Këto janë faktorët që na çuan në krizën e madhe. Other aspects like corruption. Nuk besoj se ka qenë lehtë të shkruanit një roman me gjithë këto ide. Actually were the facts that led to this economic crisis today. Pak. Nga një herë edhe unë turbullohesha me këtë libër, por punova fort dhe besoj se it was not easy. Sometimes I was very confused in this book, but I tried it hard, and I think it is functional. It's functioned because the reader, as I can say as a reader, some words on your book. The reader in the beginning si historinë aktuale dhe atë të hershmen. Është një mënyrë juaj e veçantë që këto 2 linja I keni bërë të tilla që të jenë në harmoni. And follows with very interest the old story, but with the same interest the up-to-date actual story. It's really very interesting how you managed to make both touch with each other and make us follow it with interest, both things. They are very in harmony. Yes, I try to do that, and I work on the chapters also. There are five, I don't remember, 5 or 4 different. Do shpjegoni më mirë në pjesën e dytë se na tani na duhet të ndjekim një hapësirë publicitare. The difference in the chapters. I don't know how to explain it very well. Okay, we'll explain it better in the second part of our transmission, because now we have to follow some publicities. Okay. And then we turn back.
Ja ku jemi kthyer përsëri në studio dhe ju po na tregonit se si keni mundur të përputhni dy linjat në romanin tuaj që të jenë në harmoni me njëra tjetrën. Po, disa prej kapitujve kanë një numër endor të ndryshëm nga të tjerët dhe lexuesi mund të ndjek mirëfilli njërën linjë, nëse dëshiron. Kështu dhe mund t'i ndaj lehtësisht historitë nga njëra tjetra. Është interesante dhe se si funksionon narratori. Ju në krye të çdo kapitulli keni vendosur dhe disa gërma, për shembull gërmën A. Po kështu ecin kapitujt dhe historitë. Janë të lidhura me ecurinë e historisë kryesore. And B is the other personage and the C is the other. Po edhe B, që është personazhi tjetër, C është tjetri. You can read it also a different way. Kjo mënyrë të shtyn që po të doj, lexuesi lexon vetëm kapitujt A dhe kupton historinë, pastaj kthehet të tjerëve. The whole book from the beginning to the end. And there are during intervals you have also cases. Gjatë intervaleve ju keni vendosur edhe rastet e vetvrasjeve dhe ne kuptojmë se sa e rëndë ishte kriza. Yes, I wanted to do that to give the atmosphere of what is happening now. Unë dëshiroja të jepi atmosferën se çfarë ndodhi në Greqi. Në fakt janë dy raste, por i ndryshova në mënyrë letrare dhe mendoj se qëndroi mirë. It works in the book, yeah. Just to give the atmosphere what is happening here now in Greece. Related to the atmosphere, I like very much when the hero of the book, the personage. Në lidhje me atmosferën, mua më pëlqeu shumë pjesa kur personazhi kryesor ecën natën në Athinë mes lypësve e emigrantëve që rinë në vende të fshehura. Ai flet me ta. Një atmosferë reale e qytetit. That is a real atmosphere of the city. That's what I wanted to give. This atmosphere, the Pikërisht, unë dëshiroja të përçoja atmosferën e vërtetë të qytetit. Ne e prekim se çfarë po ndodhte në Athinë. Unë besoj se lexuesi huaj mund ta kuptojë Athinën nga ky libër. Because you listen to the notices that the Greece is in crisis, etc. as we all have heard. Po, sepse ne mund të dëgjojmë lajme për krizën në Greqi, por është tjetër kur e prekim, kur e lexojmë në librin tuaj. Gjëja që kam vërejtur është se mund ta quajmë këtë roman një thriller, por ju i keni thyer dhe rregullat e thrillerit klasik, sepse këtu nuk është vetëm suspansi që na tërheq, por vetë historia. Because it is not the suspense that attracts us. It is the story. We know from the beginning who the murderer is. Yeah. And we know all the story actually from the beginning, not from the beginning, but during the first chapters. Ne e dim që në fillim se kush do të jetë vrasësi, ose jo që në fillim, por duke lexuar kapitujt njëri pas tjetrit. Unë përmes këtyre vrasjeve doja të tregoja marrëdhëniet midis të shkuarës dhe të sotmes. And this is very important for me, as you mentioned in your speech during the presentation. Time is very important in this book, also in the previous one. Siç e përmendet edhe ju gjatë prezantimit të librit Dje në Tiranë, për mua është i rëndësishëm koncepti i kohës. Këtë e kam përdorur, por në të njëjtën mënyrë edhe në librin e mëparshëm, Ditari i Pabesisë, ku koncepti kohë është shumë i rëndësishëm. Por tek Ditari, koha shkon pas e kthehet përsëri në të sotmen. Kjo quhet një teknikë arkeologjike, kur duke gërmuar, ne mund të shohim shtresëzimet e kohës. Down, deep in the earth, you can see the stromatography of time coming up. Written there. That's why the book goes back and forth. And this technique gives me also the opportunity to Prandaj dhe libri im shkon pas dhe përpara. Kjo teknik më jep mundësinë të punoj me karakteret, të kthehem pas, të punoj me kujtimet e tyre dhe mendoj se kjo e bën shumë interesante metodën. I think it is very interesting, this. The aspect of amazing. time in a novel. But reading the old history, let's say, the first history, I was very astonished with the Në historinë e parë, ato të shkuar, më duket me interes të shoh personazhet e banditëve, se çfarë mendonin, çfarë kërkonin, kontradiktat mes tyre, fshatrat ku kalonin. Përmes tyre ne shohim Greqinë. Besoj se keni qenë vetë në ato vende. It is all as you see the Greece, because I think you have studied, you have been there in those places. Yes, I've been there.
with my father-in-law. I kam shkelur të gjitha ato vende, bashkë me vjerrin tim. Ndoqa itineraret e tyre ku i fshihnin pengjet dhe gjetëm gjurmët e tyre. Edhe sot në Greqi ka gjurmë. A I kujtojnë njerëzit? No, they don't remember. They don't remember because it's 150 years ago. Yeah. But it is very interesting to see those traces. Jo, njerëzit nuk kujtohen për këtë ngjarje që ka ndodhur më shumë se 100 vjet më parë. Por këto gjurmë I gjetëm në arkivat e monumentet, si në arkivat e kishës anglikane. Ka dhe në Athinë monumente për pengjet e rrëmbyer e të vrarë. Në një obor kishe kemi gjetur varrin e njërës prej viktimave. Gjetëm disa shtëpi ku banditët fshihnin pengjet. And also the places where the hostages were kept by brigands. I kërkuat në këmbë të gjitha këto. I searched in the archive, so I knew where to search to see, what to ask and to look at it. But it helped. E bëj me kënaqësi, por kisha studiuar dhe e dija se ku duhet të kërkoja. Madje kam një personazh në libër, një historian, të cilin e kam vënë që të bëj këto kërkime. One of the characters is a professor who is in the book who is searching. Yes, very interesting. The historian. For the story, yes. Historian. So I put him there, going there and search. Yes, let's search for them. Yeah. For them, and he is also a rebel. Yes. A ishte rebel ndaj establishmentit. Ai është kundër korrupsionit, kundër politikanëve, por atij I duhet të paguajë edhe çmimin. And to pay the price, this is true. And how it were the readers? Cili ka qenë opinioni I lexuesve ndaj librit tuaj? I think they like it. They like it, and some critics said that Besoj se e kanë pëlqyer. Shumë kritik thanë se kuptuan shumë më tepër për krizën nga ky libër sesa nga shtypja apo ekonomistët. Or economists. Yeah, until today. Yeah. And how it's Si funksionon në Greqi? Pati për shembull faqe kulturore në gazeta që shkruan për librin tuaj? Yes, there are. In newspapers and Po, patjetër. Në gazeta, në revista letrare edhe në internet. Në Kipro, por edhe në Athinë e ngado. A keni udhëtuar në qytete të ndryshme për librin? No, yes, in Cyprus, yes, in 5 cities, in 4 or 5 cities, in Athens. Po, në Kipro më kanë ftuar në 5 qytete edhe në Athinë. Kurse këtu në Tiranë erdha gjithashtu për këtë libër. Very interesting, really. Because for us also it's the history of Greece to Ky libër na ndihmon të kuptojmë historinë e Greqisë nga detajet e shumta e të hollësishme që ka. But I believe that Besoj se gjeni ngjashmëri edhe ju me historinë e Shqipërisë. Very much. Yes, it's true. Because we with the Albanian history, I mean. Yeah. Yes, we have almost the same. So we had problems like that and economics like this and crisis, etc. But the thing that I Patjetër. Për shembull në vitet 90, kur rreth 1 milion emigrantë shqiptar erdhën në Greqi, dallimi midis Shqipërisë dhe Greqisë ishte shumë I madh, duke filluar nga zhvillimi ekonomik, sistemi demokratik e tipare të tjera. Por më pas edhe ne patëm kriza të ngjashme si juaja. Ne kishim më shumë mirëqenie e drejtë, por problemet ishin brenda. Përpasoj ne nuk patëm vetëm një krizë ekonomike, por edhe një krizë etike. Madje aty filluan edhe problemet. Ethical crisis also. Yes, that's where things begin. Dhe ky është roli I letërsisë. Ajo që duhet të bëj, të ndjek kohën që është e pranishme ngado. Si është klima letrare në Greqi? Ju keni shumë shkrimtarë. There are many writers, as I understand. There are many writers, yes, they still publish books. Ka shumë shkrimtarë që botojnë libra dhe që përkthehen. Por nuk kemi mekanizmin për të botuar jashtë shtetit, se e kemi problem për kthimin. Translation is a problem. Yeah, it is a problem. And this is the same that happens in Cyprus also. E njëjta gjë ndodh edhe në Kipro, ku ka një treg të vogël libri. Nuk ka shtëpi botuese të organizuara, por më duhet të them se në përgjithësi në Greqi letërsia po lulëzon. Pati probleme me shtëpitë botuese gjatë krizës?
Yes, many publishing houses, especially those diminished were their, small, yes, they disappeared. They disappeared many. But actually, Po, shumë shtëpi botuese të vogla u zhdukën krejtësisht. Por kriza ekonomike krijon edhe mundësi të reja, dhe disa shtëpi të vogla botuese, por shumë dinamike u hapën, si edhe shumë librari, ndërsa mjaft të tjera u mbyllën. Pra kriza ekonomike krijon mundësi për disa dhe heq mundësi për të tjerë. Economic crisis gives opportunities, but takes also opportunities. Pra, mendoni se letërsia nuk u dëmtua shumë nga kriza. The literature never was damaged by this. At the beginning, yes, it seems that. But Në fillim po, por pastaj e gjeti përsëri rrugën e saj. It found its way. Next year, last year, last year it found its way. Mendoj se në Greqi njihet më pak letërsia shqipe. Yes, I know less. I know, not you only, but in Greece. I know Ismail Kandaren. Po, edhe unë njoh pak. Njoh Ismail Kandaren, Fatos Kongolin dhe kaq. But okay, so I don't think that we are only 3 million inside. Megjithatë, me 3 milion që jemi brenda kufive dhe kemi 2-3 shkrimtarë të mirë, nuk është keq për ne. Not bad. No, this is not bad. This is not bad. Not bad. Po, e vërtet. Nuk kemi asnjë shkrimtar Kipriot aq të njohur siç keni ju. Kjo është shumë e rëndësishme. Sepse me sa kuptoj në Kipër e keni më të vështirë. Siç thash, është vend i vogël, treg i vogël. Shkrimtarët Kipriot edhe në Greqi nuk janë shumë të njohur. Pra, programi evropian e këto përkthime për ju janë një gjë e madhe. Sigurisht, kjo është një ëndër që më ndodhi, një ëndër që u realizua. Të udhëtoj nëpër Europë dhe të flitet për librat e mi. Është e habitshme. Ju uroj vërtet për gjithçka, se dihet që nuk është shumë e lehtë. Isha me fat. Because no, you are not lucky. You did your work very well. This is not with luck. The literature is very difficult. So you work strong. Jo, nuk besoj se ishte punë fati. Ishte puna juaj shumë e mirë. Por tani, pas emisionit ton, do të doja që shikuesit tanë të ndiqnin disa foto të vendeve ku ju keni studiuar për librin. I ftoj të gjithë ata që po na ndjekin të shohin. Searching for the book, and I think it's very interesting. And I invite all those that are spectators that are following us to see that. Le ta ndjekin historinë e librit tim përmes fotografive. Ju falenderoj shumë që erdhët në studio. Unë ju falenderoj. Ishte kënaqësia ime. No, it's a great pleasure for us. And I hope that the readers who are listening to us, looking at us, will go and take the book, but the book is published. Shpresoj që shikuesit ta blejnë librin tuaj të botuar nga Tojna. Pas një muaji kemi panelin e librit, ku do të jetë libri juaj dhe ku është një festë e librit. Shumë suksese në të ardhmen dhe ta kaloni mirë në Tiranë. So, good successes for the future and have a good time here in Tirana. Shumë faleminderit.